Hafiz Abdullah Bërdica Neziri lindi në Shkodër më 10/1893, në një familje të shquar me tradita qytetare e fetare. Ai që në fëmiri u edukua me moralin e lartë fetar islam dhe me dashurin për Atdheun. Bashkosit e ti e kujtonin me nderim hoxhën e ditur, mësuesin dhe edukatorin e shquar, ligjëruesin e mençur e bindës dhe Atdhetarin e përkushtuar. Mjedisi ku ai u rrit ishte i mbushur me patriotë që mbrojtën Atdheun nga sulmet shoviniste slave. Hafiz Abdullahu, deri në vitin 1906, vazhdoi mësimet fillestare në mejtepin e Molla Medo Sukniqit. Më pas, ai vazhdoi studimet në medresen e pazarit dhe studimet e larta i plotsoi në Stamboll, ku diplomua në vitin 1920. Gjatë studimeve, ai mësoi edhe Kur'anin përmendësh, duke marrë titullin Hafiz. Hafiz Abdullahu, krahas gjuhëve orientale, njinte edhe anglishten dhe italishten. Në vitin 1920, kthehet në vend lindje, i pajisur me diplomën e shkollës së lartë, një dokument prej 43 faqesh, ku shpjegoheshin lëndët edhe mësimet e marra, si dhe emrat e pedagogëve të shquar të Stambollit. Ai menjëherë emërohet nga krye myftiu i Shkodrës, Hafiz Sabri Bushati, mësues besimi në mësëjntoren e Rusit, njëra nga tri shkollat e para shtetërore të Shkodrës, të hapura që në vitin 1913. Në vitin 1922, Drejtoria e Arsimit të Shkodrës e emëron mësues besimi, duke vazhduar kështu përkushtimin e tij në shërbim të edukimit të brezave të rinj me moralin e lartë islam. Në vitin 1924, Hafiz Abdullahu emërohet sekretari i zyrës së Shëriatit për zonën e Shkodrës. Kjo zyrë shërbente për zgjidhjen e problemeve civile të qytetarëve në çështjet e trashëgimisë, pronave, marrëdhënieve tregtare, kurorave martësore, divorceve e tjera, që shpeshherë krijonin shqetësime qytetare, zgjidhje të cilave kërkonte maturi dhe drejtësi. Në këtë fushë të vështirë të drejtësisë, spikati përgatitja intelektuale e Hafiz Abdullahut. Këtë detyrë e vazhdoi deri më 5/9/1929, kur kjo veprimtari u ndërpre me miratimin e kodit të ri civil të mbretërisë shqiptare. Pas kësaj periudhe, Hafiz Abdullahu shërben si vajzë dhe imam në disa xhami të qytetit, ku shquhet për ligjëratat e tij. Me pushtimin fashist të vendit, për shkak të kundërshtimit të tij ndaj pushtuesit, ai detyrohet të largohet nga detyra e imamit dhe vejizit në qytet dhe emërohet vajiz shëtitës. Në vitin 1924, emërohet myderriz në medresen e Shkodrës. Në këtë shkollë, Hafiz Abdullahu jep gramatikën e gjuhës arabe dhe persisht. Ai e vazhdoi këtë detyrë deri më 21/2/1926. Në vitin 1926, emërohet zëvendës krye myfti i zonës së Shkodrës. Kjo përkonte me një kohë kur regjimi komunist kishte filluar luftën ndaj fesë në përgjithësi dhe islamit në veçanti, duke arrestuar edhe dënuar shumë prej figurave të shquar ato xhallarëve, duke shtetzuar vakëfe të shumta dhe duke mbyllur të gjitha medreset, përveç asaj në Tiranë, që u mbyll edhe ajo pas disa vitesh. Në vitin 1950, emërohet si kujdestar i Bibliotekës Fetare të Shkodrës. Hafiz Abdullahu e priti me gëzim këtë detyrë, për arsye se kjo bibliotekë ishte një nga më të pasurat e qytetit, themeluar me kontributin e Mustafa Pash Bushatliut, pranë xhamisë dhe medresesë së pazarit. Kjo bibliotekë ka qenë një qendër kulturore dhe diturie fetare islame, për të cilën është shkruar shumë në revistat e kohës, si Zani i Nalt, Njeriu, Hylli i Dritës, si edhe në mjaft studime të tjera. Ai punoi si kujdestari kësaj biblioteke për një kohë të gjatë, që nga viti 1950 deri në vitin 1963. Ai jo vetëm që punonte dhe lexonte nga ato vepra të rralla të kulturës, por gjithashtu i sistemonte dhe u rekomandonte edhe dietarëve të tjerë të qytetit. Për fat të keq, kjo bibliotekë ka qenë pasur u shkatërua nga furtuna ateiste e vitit 1967. Ai ndërroi jetë më 16 i 12-ti 1963.
Ai ka qenë gjithashtu këshilltare dhe nismëtar i ngritjes së Komitetit Bamirës Musliman dhe i medreses së Shkodrës. Hafiz Abdullah Bërdica Neziri ishte mishërimi i urtësisë, intelektuali të ditur e të përkushtuar ndaj besimit islam. Ai gjatë gjithë jetës së tij ishte burim drejtësie, drite, paqeje dhe dëlirësie shpirtërore.